When I'm lost, when I'm low, how do you always know? You're right there to save me. Të gjithave këtyre çasteve të bukura që mund të keni kaluar këtë javë, do ju bashkohemi me E ardhmja është vajzë. Dhe mjekësia do jetë vajzë. Dhe Anduela, të lutem, bëje libër jetën tënde. Dashuria e parë është dashuria ndaj babait. Si ky, duhet jetë një burr. Si babi. Si babi jot. Unë jam e parimin jo vetëm në mund, po duhet. Bashkë do t'ja dalim dhe shpresoj, uroj, që ti t'jesh shëbëlltyra ime më e mirë. Si gjithë cunat, ka qef të imitoj babajnë. Suksesi jetës është të rrisësh një fëmijë të edukuar. Juve duhet të hapni një spital motor. Është për të thënë shqyrë që ka njerëz që ende besojnë tek Shqipëria që duan të rinë këtu. Unë akoma nuk mund të them se sa të dua, por mami më ka mësuar se ti je trenta jonë.